Da, nu ne kom shumë të thjesht. Bon, janë tre geja, edhe një biondine. Tash, këta tre geja e marë këtë biondine që e në malë dika. Dy geja e mojnë, një një afenirat flakë kësa biondine. A, duhet nga i sa në mokë. E thjesht e shkurt. Dy e mojnë një një pa. Problemi jam është që sunem shefit keshman. Se livrit po, ding, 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 ding. Po është kone di, nalë dim, adin më konë të manë, më krej, bom, dom, dom, adin së mojë. Para disa ditëve, mu e pata një problem me sy, se i zhalot pilë. Pas në rilat me qëtu patika, ta që e pash. Faj, gjeki. E pata një problem. Po, po, dhe. E zorë dhe me volë, do. Faj, faj. Voj, po s'ka dhe. Dhe s'po në alen kë, s'po alen sot. Edhe shkova, mu tek mu kontrolu se, më do këshë një një sy, po më rrëmë se mu që ditë, a më dhe në që të më rrë ke japt, kjo tjetëri normal. Edhe më kapi shumë panika së gleti, thash ku me ditë që am pas ka ndodhë në sy. Mu që ditë ke sy një, bukë valisht. Ua, mu që ditë sy. Edhe, që është tu, po, kjo mu këshë zvoglu, edhe u do këshë... Po një një sy, një s'ka po që ditë atë fundit. E vërtet. Edhe shkova, se doktori me kontrolu sytë, edhe i thash që shtu thash e kom problemin, e kom pasi me thonë para 2 ditëve, e mu bu shumë siklet, edhe a i tha, po të kaldoj, diri sa më kontroloj, këta po të kaldoj një fore. Njëri tha, menoj këtë që është kukë rëkollomoqit. Edhe të ankohën të utut që pe angjeli. Edhe qaqë shumë i buët e madhe kjo pun, e vendosim psikiatrisë, a i keqë problem shumë i madhë. Edhe e trajtojnë, e trajtojnë, edhe vjen momenti kur aj nuk beson moqë është kokër e kolo moqët. Edhe pithot doktori, a, thot, sot, ki me dalë, ki me shkun shpes, se je shumë mirë, nuk je mo të besu që je kokër kolo moqët, super është. A, thot, po po në pe di, po gjeli bre adin. Edhe vici jam, edhe i oti jënë taman, edhe për këta tri, po edhe mi gjara me i pas kalzun regulli shkon. Po, në me këta shpiz. Po, kanë qenë me të shpiz. Se dhja di me kalzun shtoj, dhja e njëva pej Arbenit. Êshtë një kësi narkomani, diçka që shë haluca krokodila, adën? Edhe merë një diçka si ti stërpike, sene, aden, edhe një marë, diçka këtë qëtu diçka? Tu e la asfaltin. Tu e la asfaltin, po, diçka, tu e la asfaltin, vjen një kështë dhe të qa po bënd, të diçka, qa ke? Tëm tu e la asfaltin, atër është po. Tu e la asfaltin, thëtë, pëse diçka, thëtë, me krokodila, diçka, thëtë, po, pi stërpiki dhe pi loj, a, se fash mirë. Mirë, mirë. Gati, e. A? Tha, pse pelon asfaltin, po mi trem, tha, ko krokodila. Po s'ko krokodila, po për qëto? Për qëto dhe? Qështu diska? Qështu diska, po t'kallzova me vica, unë edhe nuk i majmen.